Zona turistike Shëngjinit është bërë gati për të pritur vizitorët e pranverës. Bashkia Lezhi ka paraprirë me masë arritjes së menjëhershme të temperaturave, e gjithë via bregdetare është pastruar nga mbeturinat e shumta, të cilat nga baticat detare disa ditëve më parë. Nën kryetarja bashkisë Lezhë Alfrida Marku u shpreh se është e nevojshme dhe sensibilizimi i qytetarëve për të mbajtur pastër mjedisin. Faktnjësia administrative e Shëngjinit dhe drejtoria e shërbimeve gjatë gjithsej kohe kanë bërë maksimumin për pastrimin e zonës plazhit. Ne u përqendruam më shumë në një angazhim sensibilizues për të kujtuar që pavarësisht detyrave funksionale gjithë së cilit, çdo qytetar ka detyrimin që të mirëmbajë mjedisin dhe të mbaj pastër çdo zonë ku ai banon. Kryeministrja administrative të Shëngjinit Tonin Uldedaj tha se shërbimet në zonën turistike nuk do të mungojnë edhe gjatë sezonit të pranverës. Pjesa e rënës është totalisht e pastër, ashtu edhe shëditoria e bregdetit Shëngjinit. Duhet të bëjmë dije nëpërmjet mediave tuaja të gjithë ata pushues që do të frekuentojnë bregdetin e Shëngjinit, ti bëjmë dije që edhe gjatë sezonit pranverës si pjesa e pastërtisë, ashtu edhe ambientet lokalet, shërbimet do jenë gati për të pritur pushuesit dhe vizitorët cilët do frekuentojnë këtë bregdet kaq të bukur. Shëngjini gjithmonë i paraprin sezonit turistik më herët se kudo tjetër. Me rritjen e temperaturave, zona turistike Shëngjinit ka nisur të frekuentohet nga vizitorë të shumtë kryesisht gjatë fundjavave, duke bërë që pushteti vendor dhe bizneset e zonës të nisin përgatitjet për sezonin turistik më herët se vitet e tjera.